Zgjerohet ndjeshëm harta e përmbytjeve në zonat e nën Shkodrës. Sipas raportimeve më të fundit nga këto zona, mësoj se tashmë ujë ka prekur edhe lagjet periferike. Zonat më problematike paraqiten ato të livadeve dhe lagja Top Han, ku me 10 banesa dhe 100 hektar tokë janë përmbytur si pasojë rreshjeve të shumta të shiut. Në disa banesa niveli ujit ka arritur deri në 30 cm duke shkaktuar dëme të mëdha materiale. Banorët e zonës shprehen të shqetësuar se nuk janë lajmëruar për prezencën e ujit dhe se gjatë natës ka rritje të ndjeshme të nivelit. Ata kërkojnë ndihmën e strukturave shtetërore. Banesën teme ka ardhur të shijoj. Qysh ja ditë që janë shtruar shkarkuset, se vërtet ka bëllë mot në shumë si mjetë, por prej licenit nuk jena mytë kohë. Po të shtruar shkarkuset, blokën të shkomi suks, e blokën bunin, buna vjen për pjetë, edhe vjen fillën shpia tona. Mos edhe bunimit e puset e tani këtë punë bënë, se kur t'ja blokash fërymen bunës, aja nuk ka ku me shku. Tani, djeka agen të 30 centim shi, sa të mund kënë raj gisht, sa me thani 29, 27, ujë në shini vetë, se, qa, sa dënë që t'kenë shpi ashtë, a shë ku ka shku? Kjo është përmbytja e dyqe nga fillimi i vitit në zonën Livadeve dhe Topanës, kjo si pasoj e prurjeve të mëdha të lumit Drin dhe lumit Buna dhe shkarkimeve nga hidrocentralet. 24 orë më parë, Ministri i Brendshëm lodhi shtabin e emergjencave civile në Shkodër dhe garantoi se situata po monitorohet dhe mbahet nën kontroll.